Kryetari i Bashkisë së Ersekës, Erion Isai, është divorcuar nga bashkëshortja e tij regjizorja Ailin Petrela, duke i dhënë fund edhe zyrtarisht martesës në 24 maj 2025. Erion Isai në një postim në rrjetet sociale tha se ndarja me nënën e dy vajzave të tij, Ajër dhe Edua, është finalizuar në prill të vitit të kaluar. Ai shkroi se nga prilli i vitit 2024 zyrtarisht dhe ligjërisht ka nisur një kapitull të ri personal. Në vijim, postimi i tij plot në lidhje me këtë vendim kaq të rëndësishëm. Po, martesa ime prej 2 vitesh ka përfunduar në interes për aq sa i takon medias dhe opinionit publik, si artist dhe ushtrues i një detyre të lartë prej prillit 2024 me dakortësi dhe parime të përbashkëta, edhe zyrtarisht e ligjërisht ka nisur një kapitull i ri personal. Keqardhje për publikime vendimesh gjykatash të cilat s'kan asnjë interes publik e asnjë arsye për t'u publikuar, e mbi të gjitha, kur pas saj janë dy vajza të vogla. Vijoj që në jetën time si artist dhe ushtrues detyre të udhëhiqem nga pasioni, dashuria e përkushtimi, prej 2 vjetësh detyrën më të bukur në botë, atë të babait. Përkushtohem e coptohem ta bëj edhe më mirë sa më parë, vlerësim të cilën e japin vetëm Ajër dhe Edua. Shihemi çdo ditë në punën time të detyrës apo ku mundem, në hapësira edhe në skenë si artist, përgjegjësitë e mia publike e ndjej dhe ushtroj çdo ditë për të fituar zemrën e kujdo, uroj që çdo ditë t'ja dal, përqafime e bekime, ka shkruar ndër të tjera ai. Këngëtari i njohur Shpat Kasapi ka konfirmuar ndarjen nga bashkëshortja e tij, Selvije Jaho, duke lënë të nënkuptohet se është ai shkaktari i fundit të martesës. Këngëtari ka bërë një postim në Instagram ku i jep mesazhin që mos gabo me gruan, se s'të fal, të lën, duke treguar kështu një gabim të tijin, i cili ka sjellë ndarjen mes tyre. Krijo disiplinë, ushqeu mirë, ushtro dhe mos gabo me gruan, se s'të fal, të lën, shprehet Shpat Kasapi duke e shoqëruar me një emoji zemre të thyer. Nga ana tjetër jo më larg se 2 ditë më parë ishte Selvije, që me anë të një postimi në Instagram njoftoi ndjekësit se po largohet nga Tirana, qytet me të cilin tashmë i lidhin kujtime të thella personale. Mu në fund po largohem, por zemra ime do të mbaj gjithmonë një cepës nga ky qytet, shkroi Selvia në një Insta story. Ajo shton se në çdo cep të kryeqytetit ka lënë pjesë të shpirtit të saj, një grua që, siç thot ajo, luftoi, qeshi, u rrëzua dhe u ngrit për veten dhe për djalin e saj, ndërsa në postim nuk përmend në asnjë rresht Shpat Kasapin. Make-up artistja nga Gostivari lë të nënkuptohet se do të largohet nga Tirana vetëm me të birin, Rohilin. Prej disa javësh fansat kishin vënë re se çifti nuk ndiqej më në rrjetet sociale, ndërsa Selvia një muaj më parë kishte ndarë një tjetër postim ku fliste për një periudhë të vështirë që po kalonte në jetën e saj. Mos më thoni më, nuk kam kohë apo nuk kam motivim, sepse nuk e dini sa shumë do t'ju ndryshoj jeta, kishte shkuar ajo më herët duke shtuar edhe më shumë dyshimet për një ndarje të mundshme. Tashmë me konfirmimin e saj publik bëhet e qartë se rrugët e Selvijes dhe Shpatit janë ndarë, edhe pse ndarja nuk është shoqëruar me deklaratë zyrtare nga këngëtari, postimi i Selvijes flet qartë për një mbyllje të një kapitulli të rëndësishëm në jetën e tyre. Kujtojnë që çifti braktisë Shkupin për të zhvendosur më pas në Tiranë, më shumë se një vit më parë. Këtu në Tiranë do të hap dhe një lokal, jam duke u përgatitur, jam duke ardhur si biznesmen, kohët e fundit 5-10 njihemi si një këngëtar të pop folku 15 vite po bëj që kam lënë diskun. Para pandemisë kemi bërë jetë të shtuar, kemi kënduar deri në orën 3-4 të mëngjesit, ajo është muzika në fakt, ju të këndosh në orën 9-10 të darkës. Vendosa të bëj një jetë më ndryshe se ajo në Shkup, ti kem gjërat më afër, mendova për djalin, kopshtet janë më të mira, gjuha është e pastër, megjithatë Shkupin e dua fort se atje jam rritur, por Tirana është tjetër gjë, u shpreh Shpat Kasapi në një intervistë, ndërsa Selvije Jaho, e cila komunikon me ndjekësit nëpërmjet rrjeteve sociale, ka bërë një rrëfim prekës muaj më parë teksa ka zbuluar djalë se djali i tyre Roeli sot të ishte me motër ose vëlla. Ajo ka treguar se ishte në pritje të binjakëve, por e humbi njërin nga fëmijët dhe ju është dashur të luftojë për të shpëtuar Roelin. Selvije Jaho rrëfeu se medikamentet e marra gjatë shtatzanisë i kanë shkaktuar pasoja në shëndetin e saj. Dhe nuk e merr dot guximin që të bëjë fëmijë tjetër.